Një finale parakoshme, por dhe në një rënan janë statistika që 5 fitore për Realin, 3 për Liverpoolin, një barazim. A do të thonë gjë për ndeshjen e sotme? Në fakt, për mendimin tim, shumë pak kanë thonë statistikat në këto momente, sepse kemi të përballë dy skuadra eksperte të kompeticionit më të rëndësishëm të klubeve, Reali Madridi rekordmen absolut në kontinent, për më tepër që avantazhi vetëm është forma që ka kaluar, le të themi, në kompeticionet e tilla të fundit, pasi është kampionja e botës në fuqi për klube e FIFA-s, gjithashtu kampione e Europës në fuqi dhe vjen nga një seri, le të themi, është me moralin lart për sa i përket përballjeve të kësaj natyre. Por Liverpool, mos harojmë, është skuadër e cila me historikun e saj, me ndeshjet e kaluara që ka bërë në këtë kompeticion, ka treguar që nuk është një skuadër absolutisht, jo vetëm për të nënvlerësuar, por që në Anfield është një skuadër e frikshme, shndërohet, tjetërsohet, pavarësisht formës që po kalon në kampionat. Ka një trajner ekspert si Jurgen Klopp, do të jetë një përballje jo vetëm midis dy skuadrave, por do të jetë një përballje midis dy trajnerëve me filozofi dhe me mentalitet fituesi. Çka do të bëjë që të jetë spektakli i garantuar? Askush nuk do ta donte në këtë moment një përballje të tillë, por i tillë është kompeticioni, i tillë është mënyra e shorti që i ka vendosur ball për ball, dhe sigurisht ai vendi dytë që kaloi Liverpool në fazën e grupeve bëri që të jetë përball Real Madridit, por që janë dy skuadra nga ato që e meritojnë me plot kuptimin e fjalës ekspertët e Ligës së Kampioneve dhe që pritet të jetë një duel të ndezur.